është bashkuar me mua në studio Gjorgjina Deda Drejtuese e Skan Intel. Gjorgjina Mirser dhe në Skan Live, që farë shqipër është të qojmë sot? Sot do të flasim për gratin, Ida, për gratin në vendimarje dhe për indikator të tjerë. Mm -hmm. uh, Gjithmonë është folur për, për barazdi, në është folur për të drejtë e gruas të cilat ndikojnë patitër të zhvillimi ekonomik, mm -hmm. ndikojnë të një vënd më demokratik, edhe pse në indeksin gjinor Shqipëria ka një përparim në pikëzim dhe në pozicion, sa i përket të barazis gjinore në Shqipëri, për sëri, të dhe nga tregoj një njëde që gratë janë në pozitat të disfavosh me krasuar në burat si do mos në indeksin gjinor në paga, ku për shumë profesioneve, pa tjetër që burat paguen më shumë to, se gratë në të finit atë punë. Të janë dhona që vinë nga institutit statistikave dhe unë kam menduar që ta njësi me grafikun e pari cili fletë për përbërë në parlamentit që nga vidi një mëset. Hmm, si që shqie dhe grafikisht që njida, kuptohet që pesha e grave në parlament nuk është akoma e barabart me të burave, me gjitha të. Në vitin 1920, 21, 25 dhe 28, shohim që nuk ka patur asë një grua, pra ka qënë 100% pjesmarje burash në parlamentin e Shqipëris. Ndërkohë pas taj nga vitin e 1925, shojmë që thyet pak Ky raport i një dhe kemi një pjesmarit të grave me 7.3%, në 1.950 me 14, në 58 të përsëri shohim që rritet pak pesha e burave në përbërë në parlamentit, Ndërkoj e njida, në qofsevim të vitet të fundit, shohim që uh, ka, është bërë një progres janë bërë përparimet të ndjeshme saj përket pjesmarje së grave në, në, pesh, në parlament. Në dritës, në fakt. Dhe shohim që në vitin 2020 uh, kemi një pesh për e 36.7% të grave dhe 64.3% të burave në parlament parlament. Duket se po përmjërsohet, urojmë që në vijim, kjo raport të shkoj drejt peshorës për njëta drejt barasis. Mm -hmm. Në qofë do kalonim të grafiku i dytë, ne kemi zjedhur të shojmë që si ka i qënë pjesmarje grave në disa fusha, në qofë do kalonim të grafiku i dytë, do të flasim për përbërë e parlamentit si pas pozicionit. Kryetar parlamenti, jenida shojmë që gra kanë qënë 100% dhe bura 0%. Nën kretar parlamenti, 50%, kjo është për fitin 2022. Nën kretar parlamenti, 50% janë bura dhe 50% janë gra. Uh, saj përket deputeteve. 65.6% janë bura dhe 34.4% janë gra. Kryetarët të komisioneve parlamentare i kemi përsëri uh, 5, të barabarta barta e nida, ndërko kryetar të grupeve parlamentare 25% janë gra dhe 75% janë bura. Pra, uh, në qofë se flasin për vitin 2022, ashtu se që reflekton të edhe grafiku i par, kuptojmë që kjo uh, është Kjo është momenti mëj mirë, mm -hmm. letë themi, mm -hmm. i, i barazisë grave dhe burave në pozicionet vendimarse. Shofë se do kalëm të grafiku i 2, do shohim se si, të grafiku i 3, më falni, do shohim se si ka qënë përbërja komisioneve parlamentare si pas gjinis. E so, këtë duke ditë që ne imi gjithmonë transparent pa. për komisionet e të tjera e të tjera, pa. dhe shohim se si është për, si është raporti i burave dhe grasa e për ketë komisionit për edukim dhe mjetet e informimit publik. Bukur, për edukim janë gratë. Shohim që uh, <laughs> Po, ka njëmë djetë gra këj komision dhe 8 bura. Mm -hmm. uh, për sëri, gratë prevalojnë edhe saj për këtë komisionit për punë në qështje sociale dhe shëndetsis, mm -hmm. ku grafikisht të regojë që janë 13 gra dhe 8 bura, pa. ndërko, në komisionit e tjera shojmë që për bebrimtarin për dhuaj se të rektin ka më shumë bura e një dhe pra 18 dhe vetëm 2 gratë, mm -hmm. për komisionin për sigurin komptare 3 gradë dhe 7 bura, Komisionin për Ekonomin dhe Finansat, 11 uh, bura dhe 9 gradë, ndërkohë Komisionin për Politikën i Arqë. po, qenë që një, ashtu, një për Ekonomin dhe Finansat po. kemi po, një hendek shumë të vogël. Po, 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 është një hendek është një i vogël. Ndërkohë Komisionin që se vëllijgjore Administratës Publike dhe të Drejtave të Njëri, të ka një raport 7 njët 8 hmm. grajë njëda. Ndërkohë, për të kaluar të kam zjedhur të, të stjel uh, përvarsin ekonomike pra e një da si parashitet të dhënat si pas uh, përqinës ndërmare vaktive si pas vitit e gjinisë së pronarë. Pra, sa pronare nga... dhe sa pronare kemi? Po, sa ad, mm -hmm. ndërmare janë në administrim të grave dhe sa ndërmare janë në administrim të burave. Mm -hmm. Shohim që nuk, një, nuk ka një diferencë të madhe për gjatë këtyre tre viteve që ne kemi sjelë si pas të dhënave të institutit të statistikave, Me gjitha të, nga viti 2021 ka një rritje të letë, le themë, një një datë të pronarëve, femra me 31.2%, ndërko me shku janë 68.8%. Mm -hmm. Si pas të dhëna venida, në që ofse do ishojmë si pas qarqeve, qarku i fjerit është e që ka patur rritjen më të madhe të pronarëve femra. Qarku i fjerit është e që ka rritjen më të madhe ba. të pronarëve femra. Uh, vajzë dhe gra në 2022. 2022 shen, të dhëna të futën në raportin e instatit bura dhe gra. Shumë interesante dhëna që kësiel në... Qësë të dokalojmë, uh, kemi po. të, të grafik të tjerë një dhe shumë, pa tjetër doja ti e zauroja, ka të bëj po. me portofolin, mm -hmm. sa, sa gra marrin hua... Kredido, sa kredi dhe marrin... Sa kanë depozita dhe sa po, marrin po. hua. Letë let shonë të parin një gërë hua marrin... Mirë gratë parin marse... hua një mërë të burave, kështu që... Po. Jam pak skeptike për këtë të dhe, por oke. Okay. <laughs> Gjithës e si letë se kushin banë logaritin i po. dhe logaritin. Hua marrin se si pas gjinis të banka trektare, shonë që uh, burat uh, marrin më shumë hua se gratë, ku uh, hua marrës bura për vitin 2022 kanë qënë 217.050 dhe hua marrë uh, kanë qënë 1.166.873. Mm -hmm. mm -hmm. Dërko, po të kalëm të grafiku i fundit, Jenida, të cilin mm -hmm. unë doja ta e zauronim së bashku, po të fjalë për logaritë depozituese, pra sa depozita kanë dhe shiet që përsëri, burat prevalojnë përsëri në bigatet dhe për depozitat që kanë e mërë të tyre në banka trektare. Për vitin 2022, ka qënë 1.985.523 depozita në emër të burave dhe 1.558.462 depozita në e po, grave. Por, uh, është depositat, po, por interesantë që krasimish për 2021 në depozitat e... Po, depozitat e grave kanë shënuar një ka rritje. Ndërsa depozitat e burave kanë shënuar një rritje. Pra, është progres, po bëhet progres në këtë drejtim, por në total shohim që hendeku gjinor përseri është... është prezent, është prezent, është, është prezent. Të Gjorgjina, falemi derit për dhona që sëllë e këtë të premte në, në Skan Live. Qëfar do të kemi ditën e hënë, apo në vërsi të gjitha publikime? Në ditën e hënë do të shojmë në vërsi publikimeve publikime, do përpiqemi gjithmonë që të cjellim një gjë interesante dhe që të të vrejit të të shqiptarëve. Mirë, falemi derit.